Ne duam të krijojmë një njësitë specializuar e cila merret me mbledhjen, përpunimin, analizën e informacionit që policia duhet të kenë dispozicion. Bëhet fjalë për 224 familje të cilët nuk e kanë krye familjarin, të cilët kanë dhënë jetën për ne. Qëllimi është që ne të përcjellim një mesazh të madh solidariteti